Albin Kurti, jo, gjithsesi po thoja këtë, që kjo nuk është vetëm një njollë mbi të kaluarën. Kjo nuk është vetëm një pikpyetje mbi integritetin e këtyre njerëzve, këtyre komandantëve dhe ushtrisë UÇK-s. Kur fola për komponentin e LDK-s, kisha parasysh edhe rrezikun kanosës për aktualitetin dhe perspektivën afatgjatë të politikës shqiptare të Kosovës, por jo vetëm të Kosovës, sepse klima përçarse në politikë është gjithmonë e rrezikshme, sidomos në momente si këto. Dhe prandaj është e patolerueshme kjo heshtje, është e patolerueshme nga secili, aq më tepër nga kryeministri i Kosovës, edhe i gjithë leadershipi i Kosovës në një moment si ky, sepse ai do duhet ishte avokati më ekselent i këtyre njerëzve sot, publikisht, simbolikisht, por edhe në rrugë institucionale. Këtu shihen të gjitha ndarjet ideologjike, politike, hakmarrjet që mund të kenë me njëri tjetrin individualisht apo politikisht. Ky është momenti për t'i harruar, për që në një simbioz të plot, në harmoni të plot, politike dhe humane, për integritetin e shqiptarëve të Kosovës, për integritetin e luftës, po edhe për perspektivën tonë. Sepse në vend numëro do të qëndrojmë kështu si jemi. Nëse klima përçarse se sundon, edhe në momente si këto, dhe nëse ne nuk arrim të tregojmë dhe demonstrojmë unitet, askur ndihemi të rrezikuar si kombë.